Elhamdulillahi Rabbil Alamin, afdalu salati wa atamu taslim. Ala nebina Muhammedin sallallahu aleyhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi e gjmajin. E falenderojmë shumë Zotin ton dashur dhe falenderojmë dhe madhërojmë shumë kryuësin ton dhe kryuësin e gjithë shkaje. Përshëndetje mbi profetin Muhammed aleyhi salam, mbi familjen e ti, mbi shokët e ti dhe mbi gjithë ato njerës e ndershëm që vazhdojnë rrugën islame deri në ditën kur do të dalim për para Zotit. Shqyr Zotit, rruga jon, apo rruga e të madhit Zot, rruga islame, është rrugë e thjesht, rrugë e qetë, rrugë e cila i madhi Zot e ka bo për gjithë. Gjithë se cili dikush më shumë, dikush më pak, e gjenë vetën aty. Edhe ai që bën mirë, e gjenë vetën në islam. Edhe ai që me cytjen nga jertë malkumit, shejtan, nga jertë, ajo i keqja që i ka vullos zemrën, po nga jertë ajo viruset e jashmet ndikimit vesit, kanë ndiku, bën gjinave dhe ai në islam është. Pra dhe i e gjenë vetën dhe i ka rrugë të kërkoj faljet, përmisohet. Ska si njëri pa kusura, si njëri pa gjinafe. Pra, hapsira e besimit është lonë shumë e gjërë që gjithë se cilit ketë mundësi që tjetë besimtar. Apo besimtar. Musliman apo muslimane. Shu që Zoti i ka maru si me dhonë punë të veta, dhe një nga ngel neve punët tona. Po pa u keq kuptu si kur Zotit Gjellëshanu me që e kam barus me heret më. Kulle jo min hu e fi shan, ka thonë Surë Rahman, gjdo dit a i është në aktivitetet e veta, i madhi Allah. Lartëson ato që donë, i përull ato që donë, i pasuron ato që donë, i varfron ato që donë, i lumëturon ato që e meritojnë, ja merë lumë të rinë atyre që si janë nivelin që kërkohet, i jep fëmija ati që donë, ati që donë djalë dhe ati që donë vajzë, ati që nuk donë si jep fare. A i është që i jep njerëzve dhuntit, a i është që i përcakton kaderet, dhe a i vazhdojnë e do të vazhdojnë përjetësi, si që i takonë Allahu Gjellëshanu e Gjellëgjelalu. Po në aspektin e besimit, a i e ka sqaru çështjen, edhe e kalon të hapur për të gjithë dhe elhamdulillah falenderimet madhit Zot edhe për këtë punë u kriju edhe kjo univers edhe njeriu. Shumica e njerëzve në bot pa i nda pastaj në përcaktimin fetar, rreth 90% e botës, megjithse ateizmi u mundu disa kohë të krijoj rrënjë edhe të vendosi kthetrat e veta në zemrat edhe në mendjet e njerëzimit, nuk ja arriti dot. Sepse është diçka e panatyrshme, është diçka shumë e vështirë që njeriu ta besoj. Që ky univers është rastësisht, që njeriu është rastësisht, çdo gjë bëhet rasti, edhe kjo rasti apo u përmend shpesh bëhet monotone shumë. Edhe njerëzit sado që i mësohet në shkollë që teoria e evolucionit, i mësohet që çdo gjë erdhi vetë natyrshëm, erdhi nëpërmjet rastisë, njerëzit nuk e besojnë. Pse? Sepse ajo në krijim fillestar që ka kriju i madhi Zot në natyrshmërinë e njeriu, për të besuar është më e fortë se çdo gënjeshtër tjetër. Po ta shohësh sot, njerëzit që besojnë, apo ato që duan që fjala e Zotit, apo Zoti i gjithësisë bëhet prezent ke njerëzit e vetë, kanë më pak forcë, se sa ato që nuk duan që Zoti të jetë pjesë e përditshmërisë dhe e jetës njeriu. Këto janë dy këndvështrime sot reale. Megjithse ato të cilët nuk duan që Zoti të jetë në përditshmërinë e njerëzit, po maksimumi i fal në xhumë atje në xhami dhe mos na mërzit më kur del jashtë xhamisë, se jashtë xhamisë ka Zot më. Është atje ke xhamia, apo ke kulti, apo ke kisha, apo ke sinagoga. Dhe gjithë java tjetër vazhdon, çdo gjë tjetër vazhdon. Diku i bëhet lajka femrës, diku i bëhet reklama lekut, diku vriten edhe sakatohen për pushtetin. Megjithatë kjo nuk e frenoi që 90% afërsisht e botës të besojnë Zot. Fitrat Allah
Elleti fëtëra nasa aleha. Tha i kam kryu njerëzit në natyrshmërim për të besu. Njëri u mund bëj gjinafe, mund bëj mëkate, për thot ka i Zotë. Në kjo është durat e Allahut më nushëm për njerëzit e vetë që ja kalon të hapur çështjen e besimit. Neve po komentojmë një ajet Kurani, wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila al-jannati zumara. Tha njerëzit merren grupe edhe afrohen për të hyrë dyert e xhennetit, për të hyrë në xhenet. Po para se me hyrë në xhenet duhet mu hap dyert. Dhe thamë që i pari që i është leju me trokitë dhe me u hapë dyërt, është Muhamedi a.s. Pas ta i profetët e mdhej, i dyti në historiku më botërorë është Ibrahimi a.s. Për nga devotshmëria dhe për kushtimi. I treti Musaj a.s., i katërti Isaj a.s., i pesti Nuh a.s., pes njerëzit më të zjedhur të gjithë historiku të botërorë, dhe sa të shkatrohet kjo punë. To janë paret që hyjnë xhenet, e këto si që përshkruhet për grupet e pare të xhennetit, e kanë fytyrën si hëna plot. Pra subhanallah, për nga bukuria, subhanallah al-adhim, i lartësum qofti madhi Zot, për nga vlera dhe pesha që kanë këto njerës, që do hynë të paret në xhenet. Kur hyet në xhenet, pastaj stabilizohesh. Dhe këto automatikisht shkojnë në xhenetin Firdevs. O i dha se eltumullahe feseluhu lë firdeus el ala. Kur i luteni Zotit, ka thonë për xhennetin, profeti a.s., lutjuni për xhennetin më të lartë që është firdeusi. A i është më i lartë i xhennet, thotë dhe gjithë lumejnët që rjedhin e për xhennetet e atnit dhe xhennetet e tjera, rjedhin nga xhennetul firdeus. Xhenneti më i lartë. Por, këte nuk a rritë vetëm Muhamedi a.s., as vetëm profetët si Ibrahimi, Musaj, Isaj, apo Nuhu, po ta hapër surën mu'minun, të tregon në ajetet e para, që më qofë se i plotëson ato kritere që përmëndën aty, shkon xhennetin Firdevs. Zoti se kalon vetëm për Ibrahimin a.s. këtë punë, po e kalon për gjithë njerëzit musliman dhe muslimane dhe besimtarët që kanë qenë përpara me profetët e tjerë, me popujt e tjerë, që më qofë se i plotësojnë kriteret, do hynë bëhe. Ha? Me kriteret është do gjë. Plotësojnë kriteret për të bëhe pjesë antare natus. Kur do mu martu, thot baba i vajzës i plotësojnë kriteret këj për t'ja dhonën si dhondër, për t'a pas dhondër në familjen time, apo e njëjta gjë dhe për djalin në raport me vajzën. Çdo gjë bëhe në përmjet plotësimit kritereve, dhe në surën Mu'minun, i madhi Zot ka përmend disa kriteret, disa vepre që duhet i bëjmë ne për shkun në Xhennetul Firdevs. Por, si që kanë thonë të parë tonë, inshallah futmi aty ke dera jërë, pas taj kismet Zotit se ku shkojmë. Se ideja është, kur bonë sikur po ka Firdevsi në Shqipëri, bësh pak qesharak. Sepse kushtet për të besut madhin Zot, edhe gjinafi afër, vesi e merad, me bota një sikur ditë në Xhumasë, xhamia tabakve, ymë Firdevs, bësh pak aventurierë. Por i madhi Zot ndoshta, duke pa për kushtimin, dhe duke pa që na mungojnë shumë kritere, po duke ndërlidh me vendin ku jetojmë, dhe kushtet e besimit që janë, ndoshta mund na mëshiroj dhe të na japi gradat larta, në qofë se jemi për në xhenet. Në qofë se jemi për në xhenet, inshallah Zoti pastaj na çon neve në xhenet. E rëndësishme është, wala të mutun në illa wa antum muslimun. Tha, mos disi ndryshe, vetë se duke qenë musliman. Qofë se kam në izili, që nuk do më hiki në jërë, dhe i sa të vdes vetë, për babën tim, kur iku ke Allahu më mëndushëm, e kam zili se iku me besim. Qofë se kam zili për në i njëri, kur vdes, kam vetëm kur ikën me iman, me besim. Që nuk më honë, pra të madhin Zot, edhe i mundsohet, se jo të gjithë dhe i mundsohet, thot shadetin e mafë. Por mbi të gjitha mos të mohohet, se ndoshta i bllokohet. E folura dhe nuk e thot dot shahadetin. Nuk ka kjo shumë rëndësi në krahasim me atë që ai me zemër, edhe në vetveten e vet, në subkonsciencën e vet. Ai e ka besimin e madh i Zot, e hasha lillah nuk e mohon. Se kjo botë u pa. Ka pas më qesharak se ne sikur po shliro botën duket vetja, ato dëshirat vobekte që kemi ne, jo po sot, jo po nesër këtu, gënjemi edhe do ikim si që ikën ato për para nesh.
Po problemi është që kush e mbylli me besim i hapet një hapësirë madhe shumë me shkuën për përjetësie me fitu. O si ka lëdhine të ka urabbe humilal gjennet i zumera, na jep këte dimension kuptimi. Hapen dyrët e gjennetit, dhe roja i gjennetit rriduani, si që dhe kësum dhe selamun, alejkum, tiptum, fethulluha khalidin. Tha pa që e zotit qofë me ju. Lezër motrat ndëruara, sa do që kam mashtru sot, që duan nxjerrin pa islamin sikur ka elementet ekstremit apo është pak fe që radikalizohet, kjo s'ka lidhje, këtë mashtrime njerëzore. Nuk do të ndahet nga islami real dhe bio fjala selam që do thot paq. Qoftë kur takohen musliman, thojnë selamun aleikum. S'ndahet kjo. Një nga emrat e të madhit, Zotë është selam që do thot i paqshmi. Vazhdon edhe pare si me ynë gjennet, thuet selamun aleikum, paqja e Zotit, thot Ridhwani, roja i gjennetit për engjëve, të i bëtum fët khulluha khalidin. Lumë për ju për punë të mira që bot, edhe hynin në vendin e përjetëshëm. Tani, neve sot kemi lakmi një që ka lek. Ndodha, po së është për islam. Lakmojmë një që ka pushtet. Ndodha, së është për islamit, je gënyu. Lakmojmë një që ka fam. Ske bërë gjë. Nga mëgjesi, deri në darkë, shqyrë që i ri u flenë, se mendin ke femrat. Je mashtru. Ku e gjetët i këte që po në thu? Selamun aleikum, thiptum, fethulluha khalidin. Pa që e zoti qofë me ju, nuk i thot me që ke pas pushtet, futëm gjenet, me që ke pas lek, futëm gjenet, me që ke pas fam, futëm gjenet, me që tritë mendja ke femrat o i ri, futëm gjenet. Ska lidhje kjo. Me që ke qenë punë mirë, hynë gjenet. Edhe aji që është pas i klasë shkollë, në vëndin më të thellë që jetojnë vetëm tre vetë, edhe aji ka mundësi që ta plotësoj kriterin e veprës mirë. Kjo është drejtësia Allahut. Drejtësia e të madhit Zot është që veprat e mira mund t'i bëjë çdo kush. Veprat e mira mund t'i bëjnë dhe gratë që janë gemofili po mos folin. Se po ma boj vla me shenjë, thot foli i qik. Unë maksimalisht mundohem, kam vite që e shkolloj apo e mësoj veten që ta themi gjon formën më të butë që mund tjetë e mundshme. Më vjen këtu për shembull i diçka, bëj një luftë me veten dhe e them formën më të butë. Edhe motra e muslimane që janë gemofili, që din shumë më shumë se ç'dim ne, se s'kan nevojë me dëgju, po të paktën dëgjojnë për respekt, me që po shqetësojnë meshkujt që janë poshtë dhe burrat. Tani, bëni veprat mira dhe hyni në xhenet. Veprat e mira mund t'i bëjë çdo kush. Mund t'i bëjë dhe ai që është me lek dhe ai që është pa lek. Edhe ai që ka pushtet dhe ai që s'ka pushtet. Edhe ai që ka famë, edhe ai që s'ka famë, gjithë secili mund bëj vepra të mira që Zoti i pëlqen për shkon në xhennet, qoftë Firdaus, qoftë xhennetet e Adnit e Marath. Kur hyn në xhennet, gjoja më e bukur që dëgjojnë është: hyni në xhennet se ju është dhënë juve jetë dhe nuk do vdisni më. Ju është dhënë juve rini edhe nuk do plakeni më. Ju është dhënë juve shëndet edhe nuk do smureni më, ju është dhënë juve lumturi dhe nuk do të mërziteni më. Në xheneti ka ligjë të bukur që njerëzit pyesin me drejtë se njeriu në këtë botë mërzitet. Çfarë do t'i japësh, vjen i ditë thotë u mërzita. Edhe njerëzit që i mund t'i kenë gjitha gjërat e kësaj bote, po t'i shikosh vjen i kohë që i veniten. Xheneti ka një të veçantë. Shu e ka boj madhi Zot, se që është e ligjër, Zot i s'ka vërshirësi në ligjët e veta. Thot, i në ledhina amenu amilu salihat, kanët lehum gjennatul fërdausin në zula. Khalidin e fiha la, jabhune anha, hiwala. Tha, ato që besojnë dhe bëjnë veprat mira, ato do të hynë gjennetet e fërdausit. Sure kef, ato që besuan dhe bëjnë veprat mira, do të hynë në gjennetin e fërdausit. Do t'jenë përgjithmonë në të. Nuk kërkojnë kur t'ikin nga xheneti asnjëri.
Prandaj, më qofë se dikush të abonë si pytja, apo të shkonë me ndjeve, se të shkonë. Si dhamë radhë si kaloj, shkoj njoni më gjenëm, pa që ishin gjenëm ato që ishin morë me femra, ishin morë me drogën, ishin morë me bigjozin, dhe si mas tyre, i kishin gjitha më gjenëm. Lushin në bigjozin me rafë. Shkoj pa Xhennetit, njerëzit e pajshëm, njerëzit e mirë, po s'kishin shme bo, tha po shkoj më gjenëm, po lujt bigjozin. Zotë na falë, në këte e kanë shpik. Në gjenëm, dënohesh për bigjozin, po jo se lu bigjoz. Dënohesh për femrat, po jo se ke femra. Kështu që, to mashtrimet që nuk shkojnë ma. 2018, i ka kalu koha këti i lloj humorit dobët. E vërteta është që, njerëzit që të shkojnë Xhennet, s'kërkojnë kur të dalin më prej ti. La yabghuna anha hiwala. Forma si e ka kriju i madhi Zot Xhennetliun, dhe mrekullit dhe kushtet që i ka kriju aty, ka bërë që njeriu kur mos mërzitet. E dyta, kush ka blej iPhone 10? Ngreti, kush dorën ka blej? Para i viti ishte iPhone 9. Për para 2 vjetës, iPhone 8. Kush ka blej Benz 2018-ës, ka qeni 2017-ës para i viti. Kur kjo bot vjen progres, Xhenneti është akoma më shumë progres. Xhenneti sa më shumë që njerëzit jetojnë të, ai aq më shumë progreson, aq më shumë zbukurohet, aq më i këndshëm bëhet. Jo që smërzitesh në të, por gjithmonë më shumë do kënaqesh. Si është unot, edhe në këtë botë me gjërat e kësaj bote. Kur ndodh kjo në dynja, njerëzit ja bëjnë njerëzve, i madhi Zot është më i mundshëm t'ja bëjë njerëzve ti, që i ka të dashurit e ti dhe i ka qunë Xhennet. Për shembull, ditën e Xhuma, i madhi Zot për Xhennetlit ka caktu një sjarish, një gjo shumë madhe. Ditën e Xhuma duke e përngjasu me këtë botë, se gjohën Xhennet janë vetëm shembuj, se i përkasin dimensionit t'ja është zakonë shumë ati. Shkojnë, edhe i ka pregatit i madhi Zot nga mshira e vet, nga rahmeti i vet, ta shikojnë ato Zotit. Xhennetlit, kush do i? Inshallah Zotin e bon për tyre. Amin. E shofin madhi Zot, dhe nga ajo pamje që shofin kë i sundus i madhi gjithësis, kthehen pasaj në familjet e tyre. Kur kthehen, kthehen më të bukur se qishin pare se të dilqin. Dhe ka dhe argumente tjera për sësh kjo tematika, që Xhenneti vjen gjithmonë duke u progresu, gjithmonë duke u zbukuru, gjithmonë duke u bërë më i pëlqyeshëm për ato njerëz që janë aty në Xhennet. Ka thonë, elhamdulillah, gjëja parë që hynë Xhennetlit, e ka shpjeguar ajetin vijus, hynë Xhennet. Gjëja parë që të vjen mendatje që e dini madhi Zot që jo ta thojnë, elhamdulillah, illedhi sadaqana wa'de. E para, falenderimet shumë të madhi Zot që premtimin që na e pati dhonë me librat e shenjtë dhe me profetët e bëri realitet. Se kjo që neve flasim këtë botë është premtim. Kur hyet në Xhennet është realizim, dhe kur njerëzit hynë në Xhennet thojtë falimderit i madhi Zot që më kishe premtu në përmjet librave të shenjtë, Kuranit, Teuratit, Ungjillit, Zeburit, deri ke suhufu Ibrahime o Musa, deri ke suhufet e Ibrahimit, që në besimtarët e ndershëm dhe besimtarët do hynë në Xhennet, kur hynë thojnë falimderit Zot, që ma bore realitet, Xhenneti. Dhe e dyta, dhe flasi qikë shumë nga dalë, se është shumë vapë. E se kam të folë mentime, po përpishim të racionalizohem, sepse e kuptoj dhe vetë, kur të hypi në hutë, bepastaj sa e vështirë është. Falenderimet madhit Zot, që na e bëri neve premtimin realitet, pra na dërgojnë Xhennet, dhe falenderimet Zotit që na mundsoj që në Xhennet, të thojmë edhe të levizim ku të dëshirojmë ne. Qofë si jemi ne këtu që jemi ke Xhamia Tabakëve. Dhe vizitojmë një tjetërin la, insha Allah, edhe kjo është që me lëviz Xhennet ku të dush. Për para kanë thonë, se kanë ditë që jo telefoni, e si da i gjeshti miliarda vetë dojnë Xhennet, si da i gjesh atë tjetëri. Po e shkëmbe numra dhe telefonit, i ja ku e gjithë.
Pra, gjërat e xhennetit sa vinë thjeshtohen për të kuptuar ashtu siç i ka përshkruajtur profeti alayhis salam. Lëvizin njerëzit në xhenet, takohen është si jeta e kësaj bote me dimensionet përsosura që i takon atje. Dhe Zoti i Gjithësisë jep sinjal tjetër dhe thotë fenir me ejrul amilin. Ky është shpërblimi për njerëzit e mirë. Jetojmë me i kohë Zot na fal. Për Zotin. Çfarë dëgjojmë, çfarë shohim? Mashtrim, zulum. Po zhvo mashtrimi në shkollë. Shqiptarët kanë qenë erë mashtrues. Jo që kanë kalu klasën e parë, janë bërë me universitet, mashtrimi. Sepse i kanë hy detit në këmbë. Dhe e cek pak, aq pak minuta në hutbe, se e kam me merak. Nuk vlerësohet ke i pjesë e njerëzve vepra mirë. Qofse shfaqesh si njeriu mirë, thonë djali i mirë, po më i mirë se ç'duhet. Është fatkeqësi se po bëhet trend. A ndoshta është bërë se unë jam larg. Kur mbjen rasti me dikën që bisedojnë ndonjëherë se ku ka shku, se si njerëzit fillojnë mëngjes dhe e mbyllin vetëm kur flenë dhe drogohen. Nga mëngjesi deri në darkët vetëm mashtrohen. Nga mëngjesi deri në darkët rinia vetëm ndërron femrat edhe drogën i pjesë e tyre. Kjo punë ka marrë fund. Se nesër kjo rini është ajo që do trajtoj vendin. Është ajo që do punojnë në vendet kyçe të këtij vendi. Dhe më qoftë se një kontingjent i rinis i madh bëhet me këto vese, çfarë do ndodhi me ne dhe me fëmijët tanë? Fe ni'ma ajrul amilin, tha sa punë të mira bën këto dhe fitun xhenetin, do të thotë që neve sidoj që të ndodhi 2018-ën, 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 muslimani dhe muslimania i qëndron parimit veprës mirë. Është dalë jashtë mode. Njeriu mirë, mënyrë graduale, po bëhet si njeri antik. Po ti jesh besnik, po ti jesh i sinqert, po ti jesh punë mirë, po mos të vjedhësh, po mos të mashtrosh, thoj nuk mbi ato dot, del para Allahut, se Allahu thot kështu jetohet, ky thot nuk mbi ato dot, thot në të shëgjëri, po si pate këto, po si t'ja bëjmë të një, shkryemi pa tjetër, e që na vleti, e na kaploj turpi, qofë se neve këto që i flasim gjami e ngelim vetëm fjallë si praktikojmë. Qofë se njëri që zvjen në gjami nuk beson Zot ka punë në vetë, mund t'i bëj këto gjona, nuk në atakon la dhe motër të bega të ofti madhi, Zot është turp, ti dëgjosh në gjami që vepra mirë është themeli fitimit kësaj bote dhe të botës tjetër, e të vazhdosh të bërgjëre që nuk duhet në bo, është gjinafi madhë. Prandaj Zoti e potencon erë pas ere, fenie me ejrul amilin, sa vepra të mira bën xhenetlit që hynë xhenet. Pastaj ajeti i fundit, thotë o të rallë me laike të hafine min huli l'arsh, do t'i shikosh thot e njët, pastaj baroj gjykimi, u caktu kush do jetë në xhenet, u caktu kush do shkojnë zjarë xhenemit, thot dhe i shikon pasaj e njët me miliarda e me miliarda, hafi në haullë l'arsh, ju se bihu në bihamdi rabbihim, me miliarda mbaron gjykimi i madhi njërzis edhe i gjinve bashkë me to, sa po mbaron dhe i fundit fare stabilizohet dhe i për në gjenet dhe në gjenem, fe subhan Allah l'adhim, për nga njarja madhe me miliarda, thot edhe me miliarda, me triliarda, me triliarda, e njëj në qast filojnë, edhe qfar bëjnë, madhërin Allahun gjellë gjellalu. Ju se bihune bihamdi rabbihim, vetëm thojnë i pat metaj dhe i lartësuar pa fundi e Allah, falenderime totalisht takojnë ty. Njërzimi e shikojnë gjithë dhe ato që janë gjenet dhe ato që janë gjenem. Va të ral me laike të hafine min haulir arshi ju se bihune bihamdi rabbihim, va kudhi e bejnë hum bil haqi, va kinë elhamdulillahi rabbil alami. Thot e njët e madhërojnë Allahun e madhënushë me miliarda dhe duke thonë
i patmeta dhe i lartësum shumë je Zot, dhe falënderimet gjitha takojnë vetëm ty. Në ditë thot kryet gjykimi me drejtësi, dhe engjëjt, njerëzit, gjindët, dhe krijesa që donë Allahu Xhelle Xhelalu që i din ai thot vetëm madhërojnë dhe i bëjnë falënderim Zotit gjithësisë. Inshallah, qofshim falë ati, kur s'po durojmë do të pak vapën këtu e me zorë po flasim, imagino me qenë pjesë e zjarit Xhennemit. Zotin arrujt nga burgu Xhennemit e na qofë në Xhennetet e Firdeusit, amin, ja Rabbel Alamin.